Qeveria pritë të rris nivelin e borgjit publik me një vlerë prej 12 miliard lek. Digasteri financave ka hartuar një vendim që pritë të miratohet nese në mbledin e radhës e qeveris, ku të ardhurat nga privatizimit e 4 hidrocentraleve do të fillojnë të përdorën para sa ato të arktohën në bugjet. Si pas burimeve nga Ministria e Financave, fondi përfituar nga privatizimi prej 109.5 milion euro, ose rreth 15 miliard lek, do të bët efektiv para sa i të arktohet. Kjo do të bët e mundur së qarujnë burimet në bazë të një vendimi si pasë të cile dhe të merët një huha para prake prej 12 miliard lekë, që do të shluhe në momentin që fondi privatizimit të arktohet. Të njëjtat burime vurime së qërojnë se këj fond pritët të hy në bugjetin e shtetit në mesin e muajt pril dhe do të përdoret për ullet të borgjit publik dhe për investime. Po si pas këtyre burimeve është përcaktuar se si këj borgj dhe të merët në tregun e brëndshëm, por nuk bëhet e ditur se veçfar norme interesi. Vetëm një javë më par ku vëndi miratoj kontratet e shqitjes e hidrocentraleve Bistrica 1, Bistrica 2, Ullës dhe Shkopet, kompanis turke kurum, ku drejt vlerës 109.5 milion euro. Këto 4 vejpra energjitike prodhojnë në vitë rrëth 550.000 MW në orë dhe kanë një fuqit e instaluar prej 80 MW. Kalimi i tyre në administrimin private erdi pas një procesi ku të pak të në 4 raunde rezultuan të dështuara, qka detyroj qeverin shqiptare që në mes të procesit të nërushon të kriteret të garës.